transmision mundësohet nga Fly Energy Drink. Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi së bashku në studion e hapur. Faktikisht do të flasim gjatë kësaj puntate për një ngjarje të rëndësishme për çdo besimtar musliman, por kam kënaqësinë të kem të ftuar në këtë studio të hapur mufti në Shkodrës Imam Muhamed Sytari. Faleminderit që pranuat të ftesën për të folur një ngjarje kaq të rëndësishme për çdo besimtar musliman. Faleminderit dhe mirë se u gjeta. Do të flasim për përjetimet e haxhit në sytë e muftit të Shkodrës. Ju sapo jeni kthyer me një grup haxhilierës nga Shkodra mbar Shqipëria, ka pasur një numër të madh faktikisht të pelegrinëve që janë drejtuar haxhit gjatë këtij viti. Por ndoshta për të na sjell atë atmosferën nga haxhi në drejtim të Shkodrës, sa e rëndësishme është për një besimtar musliman të shkojë drejt haxhit. Bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht u ndu me urim me zemër të gjithë haxhilierët e Shkodrës për këtë mirësi të madhe me cilën Zoti gjithësisë beqatoi jetën e tyre. Dhe të uroj me zemër edhe familjarë të tyne për këtë mirësi të madhe që njerëz të tyne sollën me vete në Shkodër edhe në familjet e tyne. Normalisht që haxhi është një prej shtyllave kryesore të fesë islame. Ne kemi në islam që personi i cili e ka mundësinë ekonomike, shëndetësore, kushtet e mundshme të sigurisë për ta kryer këtë ritual të rëndësishëm, domethënë për të vizituar shtëpinë e Zotit, qabën e mallnushme, edhe xhamin e pejgamberit alayhi salatu vesselam në Medinë, me e kry këtë ritual, me e kry këtë adhurim dhe këtë obligim një herë në jetë. Mirë po, don Zoti që dikush ta tejkaloj këtë numër, ta vizitoj dhe ta kryj haxhin më shumë se sa një herë, mundet me kry haxhin edhe bedel për dikën tjetër, pra në vend të dikujt tjetër që mund të jetë larguar nga kjo jetë dhe nuk e ka pas mundësinë për me e kry. Apo me e kry haxhin për një person i cili është në jetë, mirë po nuk i ka kushtet sidomos shëndetësore, nga mosha, thyme, nga një sëmundje, me e kry haxhin edhe për te, sikurse e kam bërë personalisht këtë vit, por edhe vitin që kaloi haxhin për njerëz të gjallë në Shkodër. Normalisht që eksperienca e haxhit është një eksperiencë mrekullueshme dhe e papërshkrueshme, domethënë ka pas të drejta që ka thënë se haxhi është ultimi i jetës. Dhe më thanë, një person i cili ka shëtit në përbotë dhe ka pa Azinë, Evropën, Ameriken, ka vizitu vendet të ndryshme në zhvillim të pa zhvillume, në varfëni, në pasuni, gjithanej. Njëri i cili ka eksperienca të shumëta me udhëtimet, po të shkoj në qabën e mallnushme, jam i bindur që do të kthehet me një përshtypje që ndryshon nga të gjitha përshtypjet e udhëtimeve të tjera. Si të thuash, vizita e qabës e mallnushme ndryshon nga çdo vizit tjetër në botë, në këtë botë, domethënë po të ishte e drejtë me thënë se ky vend është një planet tjetër, brenda planetit tonë, do ta kisha thënë me zemër, pa asnjë hezitim. Sepse çdo gjë që ndodh në këtë vend dhe çdo eksperiencë që përjetohet gjatë tawafit, gjatë afrimit me qabën e mallnushme, kontakti i parë me qabën e mallnushme, ndëgjimi i ezanit, vrapimi për të kry ato faljen e pesë namazit ditore në haremin e shenjtë, kontakti me njerëz të ndryshëm nga çdo cep i botës, është gjysë dashur, domethënë edhe vende që nganjëherë mund të mos a dim se ekzistojnë diku në hartën e botës, është eksperiencë që të frymëzon edhe të mush me një entuziazëm, me një emocion shumë të madh. Dhe ti kupton se të gjithë këta njerëz, të cilët janë të veshur pothuajse barabar në momente të caktuara, normalisht se jo në çdo moment, janë të veshur me mihramin e bardhë, kupton se janë të gjithë të barabartë dhe në një moment të caktuar ti përfituron veten përpara durrëve të Zotit në momentin e ringjalljes, ku të gjithë njerëzit janë të barabartë. Aty nuk ka më vend për të thënë se
unë jam mëftiu, ose dikush unë jam presidenti, po unë jam kryeministri, po unë jam ministri, po unë jam i pasur, unë jam i varfën, unë jam nga Shqipnia, unë jam nga... Atje nuk ka ma vend as për kombe, as për flamuj, as për emra, as për llagepe, as për tituj. Pavarësisht faktit se të gjithë ne e shkojmë atje me identitetin ton kombëtar, shkojmë me identitetin ton kulturor, me vokacionet tona të ndryshme, por atje shkrihen të gjitha. Shkrihen flamuj, shkrihen tituj, shkrihen llagepet. Atje mbetet vetëm kjo që shohim edhe në këto pamje, edhe në shumë pamje të tjera që njerëzit i shohin dhe i ndjekin nëpërmjet televizioneve, internetit. Shkrihet gjithçka dhe mbetet harmonia dhe sensi i vllazërisë islame, por sensi i adhurimit të njeriu të kashi Zotit të tij. Pra, aty janë të gjithë miq në shtëpinë e Zotit dhe mbyllet çdo fjalë tjetër. Përpara se të ndalem tek haxhi i këtij viti, faktikisht unë duhet të ndalem tek një eksperiencë juaj personale, ndoshta në takimin e parë, drejt në udhëtimin e parë drejt këtij vendi të shet, ku besoj që për një musliman është një lloj ripërtëritje vizita atje. Cila ka qenë ndoshta emocioni, por pse jo edhe një lloj mesazhi gjatë udhëtimit të parë që ju e ke qenë atje, shumë vite më parë, para se të ishit mufti. Shikoj, në 2001-shin kam qenë student atje në Damask, edhe kemi udhëtu bashkë me një grup të vogël, shokësh nga Shqipnia, po edhe disa vende të tjera, kemi qenë grup i vogël. Po ka pas peripeci të shumta i udhëtim, ata që kanë qenë bashkë udhëtarët e mi e dinë këtë shumë mirë. Edhe nuk e prisa këtë pyetje në fakt, kupton, edhe futet një botë ndryshe për asaj që kisha para përgatitur, domethënë për me fol këtu, për haxhin e si vjetshëm. Normalisht ka kanë eksperiencë pa përshkrueshme, edhe sot jam i pa afër me përshkruat e mrekullinë e A është e vërtetë që nuk arrin një person të përshkruaj ato çfarë ndodh gjatë këtij udhëtimi? Sepse po lexoj edhe në internet, ndoshta para kësaj bisede, që askush nuk mund ta përshkruaj me fjalë ato çfarë ndodh për një besimtar. Po, është e vërtetë Ergys. Unë kam, domethënë, unë jam i paafër me përshkruajtë emocionin e parë të kontaktit me çabën e mallnushme, po jam i paafër me thënë edhe tash. Edhe mbesoj që unë tash jam këtu në studio me ty dhe më mërmalli për çabën, më mërmalli për xhamin e pejgamberit alayhis salam. Kishëm dashur me zemër që tash pas emisionit me shku me u kthy prapë domun, bën një umre. Edhe normalisht që është shiko, e kanë pyet një prej njerëzve të mëdhtë të historisë tonë islame, Imam Xhunejdin Bagdadi, ka qenë prej Bagdadit, një dijetar i madh, njëri shumë i thellë. Edhe e kanë pyet se sa herë ke bërë haxhin, apo ke vizituar atë çabën e mallnushme. Ai thotë 3 herë. Edhe thotë që herën e parë un po është vetëm shtëpin, dhe dhe në vetëm atë ndërtesin kubike, edhe nuk po është zotin e shpis. Thot, herën e dytë po është edhe shtëpin edhe zotin e shpis. Thot, herën e tretë po është vetëm zotin e shpis dhe nuk e po është ma shtëpin. Edhe tham me bindje të ashti që nga eksperiencët, nga kjo mirësi e madhe me cilin zotim ka, dhe më thane, ka begatu jetën teme, po edhe familjen teme, që e kemi bo haqin si mjetë bashkarisht edhe me nanen, me baben, me zonjen. Po dhe ma për para me shumë shokë e vlezën edhe dasha mirë. Mendoj se, dhe më dhanë, sa ma tepër që njëri ju e viziton shpinë e Zotit, ashtë ma tepër futit në thelsin e kuptimeve të kësaj dëshmije të Imam Xhunejdit. Dhe më thanë, nëllë nga një herë që ti me të vërtet nuk e shikon ma shpinë, dhe ty nuk të interesan ma asgjën, dhe më thanë, nuk të interesan asgjën materiale, dhe ti i zhytu në një përshpirtësi që të lidhë me Zotin e gjithësis. Edhe duket se në ato momente, edhe me ta falë botën nuk ka mas një vlera, nuk përshon asa një krahmize, subhanallah. Unë me shumë bine e them këte, se një person i cili është i angazhum maksimalisht me përjetimin e haxhit, asgjë e kësaj botën nuk i vlen, kretë kjo botë nuk vlen asa një krahmize. Aty shikon masanaj me zemër se sa gjuna është njërzimi që ropatet, sidomos në këte civilizim dështak, të që e ka marrë, e ka zhvesht njeriun nga shpirtnorja, e ka zhvesht njeriun nga besimi, dhe e ka këthy vetëm nga materializmi dhe afetarizmi. Materializmi dhe afetarizmi e ka në vërtetu vetën se janë të pa denjë për me udhesh njeriun në jetën e kësaj bote, po të flasim pasaj për botën tjetër, ashtu që nuk bëhet fjalë. Sa ma tepër që njeriu lidhet me zemër dhe angazhohet për të kry si duhet haxhin, po për të vizitu, si kur se thot edhe pejgamberi alayhisalatu wasalam, her pas herë, për të shtu vizitat e vendeve të shenjta, për umre, për haxh, aq më tepër bindet se kjo botë e ka një zot të plotfuqishëm, por kjo botë nuk mundet me pas
të ardhme pa forcën e besimit. Ne po vërtetojmë dit pas dite se të gjitha këto sulme kundër besimit, kundër islamit në veçanti sot, domethënë kë mundet me u quajtur shumë mirë shekulli I islamofobisë, por unë them shekulli I islamit në fakt, sepse të gjitha këto sulme islamofobike kundër besimtarëve musliman, gjithë ky gjak njerëzish të pafajshëm musliman sunit që po derdhet anëman botës duke hesht bota e civilizume, po kthen vëmendjen e njerëzimit drejt kësaj bardhësie dhe kësaj mirësie. Dhe pa dyshim që kur ti je në vendet e shenjta e kupton këtë masë mirë dhe mushesh me një energji shumë pozitive që e ke për detyrë me ardhe me e prezantu dhe me e përhap në vendin tonë kudo qofsh. Po ndalemi pak tek haxhi këtij viti, sepse pak të ndjenim time ka pasur një numër të madh, jo vetëm nga Shkodra, por edhe nga mbar trojet shifolse, qof nga Kosova, nga Shqipëria, nga Maqedonia, nga shqiptar diasporës, ka qenë numër I madh në drejtim të Qabes, pikërisht në këtë udhtim tuaj. Dhe gjithë na shfaqet edhe fotot faktikisht që tregojnë më së miri ndoshta atë përjetimin e Shkodranëve të grupit të haxhilerëve që janë drejtuar pikërisht Mekës gjatë ditëve të kaluara, por sa rëndësishme ndoshta është që gjua shqipe të jetë pikërisht në këtë vend të shejt. Po, është e vërtetë, unë kam thënë në një intervistë para disa ditëve se mund të kemi kanë rreth 2700, kam gabuar në fakt. Kemi kanë mbi 3000 shqiptar nga trojet tona, po edhe nga diaspora, edhe është shumë interesante se është e pamujtur që ti në këtë turm të madhe besimtarësh është e pamujtur që mos ndiqosh edhe shqip, domethënë, edhe po është e pamujtur mos a shikosh flamurin shqiptar atje, flamurin ton kombëtar. Edhe normalisht që ajo është një emocion tjetër, është një emocion më vete, por që gjithsesi unë të thash, atje nuk ka më vlerë as elementi I kombëtar, as flamuri kombëtar, as gjuha, as gjë, atje shkrihen gjithçka, shkrihen në bardhësinë e ritualeve, shkrihen në bardhësinë e një fryme që e suprimon edhe çdo frymë tjetër, domethënë, elementet e komsisë, gjuhësisë. Por është një kënaqësi shumë e madhe që na jepet sa herë që udhtojmë në vendet e shenjta për me u takuar me vëllezën të gjuhës tonë, të komsisë tonë, taku besimtar musliman që vinë të moshave të ndryshme, sidomos moshat e thyme që mbartin vetvete një përshpirtje shumë të veçantë, një bardhësi, sidomos besimtarët mjekër bardhë të Kosovës, të trojeve tona në Maqedoni, po nga Medvegja, nga Bujanosi, nga viset më të larta të botës, nga Australia, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Finlanda, kemi takuar si mjet nga Hollanda, nga Austria, besimtarët e musliman të Zvicrës, forumit të rive musliman, që janë një grup shumë I organizuar me hoxhën e tyre Ahmet Mehmetin, e shumë grupe të tjera që gjithsesi në vend të shenjta na jepet një mundësi shumë e madhe dhe më tepër për më u taku me njëri tjetrin, me këmbyë eksperienca, me lidh kontakte të reja. Si të thush atje jashtë qendrave të botës dhe mendoj se atje lidhen edhe organizohen gjanat më të mira për këtë vitin. Gjithsesi, ndoshta ky takimi me shqiptarët, besimtarët musliman kudo ku janë, mbar globin, është edhe një lloj pik takimi në diskutimin edhe shumë problematikave, sepse ju keni qenë shpesh herë kritike edhe gjatë kësaj vizite, ku keni qenë në Qabën e Madhnushme ndaj realitetit, ndaj islamofobisë që ndoshta e prekëm pak më parë. A ndihet një gjë e tillë në vendet e tjera në kudo ku shqiptarët jetojnë, mbar globin? Jo, është e vërtetë ajo, është një fakt që ne nuk e mohojmë, domethënë, ato përhapja e frikshme e islamofobisë gjithatë në përbot është një fenomen, ndoshta një ndër fenomenet më negative jo të shekullit, po të shekujve të fundit, por që gjithsesi këtu në Qabën e Madhnushme dhe sidomos në xhaminë e pejgamberit alayhisalatu wasalam, kemi mundësinë e kontakteve, e nejave, e bashkëbisedimeve, normalisht që shajmë hallin e njëni tjetrit, edhe mështesim njëni tjetrin, por kujtojmë pejgamberin tonë, alayhisalatu wasalam, edhe kujtojmë durimin e ti, edhe fisnikrin e ti, edhe qëndrimet e ti burnore, në momentet saktume, dhe normalisht që kjo është një ngallëm shumë I madh, dhe një moment për të ripërtrit beslidhjen tonë, për para durve të Allahut, e për para durve të Hazreti Muhammedit, alayhisalatu wasalam, për të mosul kund në rrugën tonë. Kashi taborave të femohimit, kashi taborave të afetarizmit, kashi laicizmit ekstrem, kashi
laicizmit selektiv, karshi islamofobisë për herë në rritje, absolutisht ne nuk ne kemi një rrugtim tjetër në jetë, ne kemi një kandërshtrim tjetër për jetën. Atje bashkohen shqiptarët dhe atje ti shikon atë bukurinë e asaj që ne I themi ne apo e hasim andaj këni Shqipëria e madhe që ngelet një domethënë shprehje për tu përmendur në shkrime, në libra etj. Po atje në fakt e shef se sa popull I madh janë shqiptarët dhe sa besimtar, sa musliman të mirë janë shqiptarët dhe se sa besnik I kanë ndajt shqiptarët islamit. Ky islam për cilin ne akuzohemi se I ka dhunu shqiptarët, u ka ardhë me shpatë shqiptarëve, ka kenë element prapametje për shqiptarët e tjera tjera, atje shikon ti me të vërtet se si ky islam I ka majtë të gjallë shqiptarët, u ka majtë të gjallë gjuhën e tyne, u ka majtë të gjallë kulturën, traditat, dhe I ka ba njërës me një botë shumë të madhe, me një shpirt shumë të madhe, që tregohen me shenjë edhe atje në ato vendet të shenjta, për bujarinë e tyne, për besnikrinë e tyne, për kontributin e tyne, edhe në marrëvajtjen e shumë proceseve në këtë vend ku të bohen miliona vetë nga marrë bota. Dhe në ti I shef shqiptarë atje duke një mutë të tjere, I shef në mënyrë të organizume, në mënyrë të admirushme, si një model shumë I bukur dhe shumë I mirë dhe për të përshnet në qëndrimin e tyre në këto vende të shenjta. Është një mirësi shumë e madhe. Ka një moment që ngelet mendja gjatë kësaj vizite, o për ju personalisht, por ndoshta edhe për një besimtar, cila është ndoshta momenti më pikant gjatë kësaj gjatë të udhimit? Shiko, unë mendoj se gjithë se cili ka një shkëni të veçantë që Zoti ja nëzë në zemrën e ti. Nuk ka diçka që unë po them si kjo është edhe nuk ka tjetër. Jo, unë mendoj se gjithë se cili prej atyne që vizitojnë këto vendet të shenjta, ka në jetën e ti, ka në marrëdhënien e ti me Zotin, një moment. Për këtë ti shikon në çdo cep të kret këti kompleksi adhurimi, sheh njerëz që ju lutojnë sytë, që qajnë. Dikush para qabes e manushme, dikush të mëkami Ibrahimi, dikush të guri I zi, pra dhe prej larkë, normalisë atja turme madhe, nuk mundet njeri u me shku me uafru me prej gurin atja, shumë e pështira jo. Në Arafat, në fushin Arafatit, në Mina, në momentin e gjujtjes së hedhjes së guralezve, për gjujtjen simbolike të shejtanit, po në Medinë të pejgamberit alayhis salatu wassalam, që është një botë tjetër, dhe është një përshpirtje e jashtëzakonshme. Ose kur dalin përpara kësaj pengjere për t'i dhënë selam pejgamberit alayhis salatu wassalam, dhe për të ripërtrit beslidhjen me zotrinë e bijve të Ademit, është një mirësi shumë e madhe kjo, po kur falemi në rrota sherife, po kur ne gjojmë ezanin, po kur vrapojmë për të kenë korrekt për ta falë namazin në çdo kohë, në sa më afër safëve të para, po kur takohemi me njerëz nga komsi të ndryshme dhe përqafohemi, ku diun është, në çdo secilit Zoti I hap një dritare. Edhe unë mendoj se çdo haxhi po ta pyesësh për t'ia bashkë të pyetje, do të thosh që unë kur kam pa çabën për herë të parë, unë kur kam hedh gurt, unë kur kam kenë kur jam fal në Arafat për shemb, unë kur kam fjet në Muzdalife për shemb, është një natë e veçantë ajo, domethënë kum lëdhën kret njerëzit të domethënë kalojnë disa orë në një fushë të madhe, të gjithë flenë për tokë edhe janë kret të barabartë, të gjithë me rroba të bardha, që nuk ka më domethënë vetëm për ulësi edhe po shijohet ajo subhanallahu. Dikush thotë kur kam dalë përpara pejgamberit alayhis salam, dikush thot kur kam pa kupolen e vesh. Një shumësi stacionesh për tu karikuar shpirtnisht, po edhe për të marrë dhe për të dhënë. Është ky ndoshta një mesazh për të na treguar gjithëve se këto janë muslimanët e vërtet dhe jo ata të cilët trumbetohen edhe gjatë ditëve të fundit. Po normalisht se muslimanët e vërtet janë muslimanët në çdo cep të botës, në çdo moment. E kundërt e asaj që trumbeton sot më të madhe media dhe më thanë media që I shërben këti civilizimi të dështak këti civilizimi që vetëm se ka shkaktu vrasje, terror, dhun, ekstremizm, ka prodhu ekstremizm, e ka kryu vetë ekstremizmin dhe e ka prodhu dhe e ushqenate, e ka kryu vetë terrorizmin dhe e ushqenate, edhe me pamje, me veshje po islame, po jo islame, po është Qështë e kjo është si makineria, dhe thanë, është makineria jo. Unë e po them këte, që
gjatë këtij viti, unë të them me garanci të madhe se numri I besimtarëve që kanë kryer haxhin si mjet, të them kështu me bindje të plot për te shifrat zyrtare, se shifrat zyrtare nuk janë asnjëherë të sakta, domethënë nuk janë kanë krejt korrekte për shumë arsye, domethënë. Numri I haxhilerëve si mjet mund të kenë sa dy fishi I numrit të vjeshëm, domethënë një kallabëk I jashtëzakonshëm, pa nuk mund të jenë turma më e madhe që mund të kem pa njëtën teme. Nuk pam atë ditë, domethënë, as shpërthime, as vrasje, as grabitje, as vjedhje, as shami, as pymi, as nuk pam as gjë për këtyne që trumbetohen, domethënë, në mënyrë paradoksale, duke jeti këtu muslimanët me diçka që nuk janë. Ja, shiko do aty, mundet me nuk që unë do të shpërthej tash këtu në studion tuaj apo do të vrasë njëri për ju apo do të pres. Apo ai cili do për muslimanëve thjesht të Shkodrës, apo jo praktikant. Dhe më thanë, mendoj se I ka prenu dili tashma këty në propagandave të shturona, edhe normalisht që unë kam përmendur edhe në një prej konferencave shkencore që kemi organizu këtu në Shkodër, që është me vend për të thanë me të madhe edhe për të mosu të toleru ajo që presidenti Turk Erdogan I tha zonjës Merkel në vizitën e para disa muajve në Gjermani, Kjo tema e etiketimi I muslimanëve me terrorin apo terrorizmin islamik është, kjo nuk duhet përmendesh, krejt e patolerueshme kjo. T'ja kthej mrapsht kujt do qoftë. Edhe unë sot I them gjithë kujt që përmend terrorizmin islamik dhe po ndëgjojmë për herë më tepër, ta marrin mrapsht kush do qoftë. Terrorizmi islamik çfarë është kjo? Ti më etiketon mua me diçka që unë nuk e kam as në gen as në fejas, se po ta kishim do ta kishim për krenarim, thonë se po ne jemi terroristë dhe ne vrasim dhe runo prej nesh, domethënë. Po kjo është krejt e kundërt. Po nuk është kështu dhe më thanë, kejë parasysh, lexo Kur'anin, lexo traditat e pejgamberit alayhisalatu wassalam, shif jetën e pejgamberit alayhisalatu wassalam, shif këto tubime, shif shtimin e konvertimeve intelektuale, elitare, në Evropë dhe në perëndim të intelektualve të shumë, që po kthehen dita ditës në islam, kthehen nga bota dijes në botën e errësinës, në botën e terrorit, kthehen nga shpikjet dhe nga arritjet e mrekullueshme në kthehen në vrastar, kthehen në njerëz në kamikaz, kthehen në është krejt paradoksale I dashur. Kështu që a janë këta modeli? Janë një model. Absolutisht janë një model që dëshmon për bukurinë dhe mrekullinë e Islamit normalisht. Domethënë, shikoj miliona njerëz që lvizin në momente të caktuara, në pesë momente të caktuara me një komandë, Allahu Ekber. Joj Allahu e këpër me cilë atë që nga prezenton media e këti civilizimit të dështak, që shpërthen. Jo, Allahu e këpër, aji, I vërtetë, që kërën ura, për cilin kam folë dhe kam shkru. Njerës të cilët, dhe më thanë, aji nuk të njëfë se nga aje, asë nuk të pytë se që aje, po e të jepë dorën të përshafonë dhe të nimonë, ndanë kafshatën e ti me ty, edhe ka për krenari, bën një selfie me ty edhe në fund të thot prej ka jeti prej Shqipnijet dhe thot e hedhë nështë në fesin e ti që me një vlan nga Shqipnija apo nga kjo është model, është një model absolutisht është një model I jashtëzakonshëm. Me qëfar mesajës kthehet një besimtar pas vizitës në çadën e madhnushme? Shiko, unë ju them edhe dje shkruaj një status se me pyesin njerëzit dhe më thanë se dikur thotë që ka shefën, thamë, tashtë më thuj haqji se kam kry haqjin e tjere. Po, absolutisht, e nuk është titull që fitohet, asë nuk është, mirun, po bashkë humor me disa prej vlezën, po I thoshe, tashti përfunut atë, kjo ishte rituali funit, po I tregosha, tashti thëme siguri këtë organizatorët e komunitetit do t'japin nga një diplomat, titullin, tashti bëhet ndarje titujve. Jo, nuk ka titull, në fakt, e nuk është titull, a është një moment sprove, a sprove. Dhe dhe në haqji, unë them si njëri cili dënë për me thirë haqji, absolutisht nuk ka asë një sandë keqe me të ndikujtë haqji, për kunër zi, e futë në botën e këti udhëtimit mërkullushëm, por haqji është asprovë të cilës ti I përgjigjesh me veprën tënde mas I e këthy për e haqjit. Dhe më thanë, unë haqji mund të këtë kenë I sukseshëm, nëse unë këtu mas haqji dhe të kontrolloj gjuhën, si të mos, dhe të kontrolloj mendimet, dhe të kontrolloj sjelljen, dhe të kontrolloj vështrimet, dhe të kontrolloj dëgjimin, dhe të kontrolloj gjymtyrët e mija, dhe të jem sa ma korrekt në mardhanje me tjetrin, dhe të kryu ura komunikimi me tjetrin, dhe të jem njëri I matun, I pjekun, I ekuilibrum në jetë, dhe të jem, dhe më thanë,
Shiko, ti që ke shku për me kry haxhin, ke shku mik në shpinë e Allahut subhanahu teala. Kur ti vjen mik në shpinë teme, unë mundohem me të qeras, me të respektu, me të nëru, ku diun. Edhe ti kur del për aty thuni isha për vizitë të filani. Shkon në shtëpi tani edhe nxjerr prej xhepa ku di këtë më qerasin me këtë me atë edhe pra ti sjell diçka me vete prej një vizite të rëndomt. Taj, një person I cili ka kry haxhin. Çka ka sjell më nga çfarë bëjmë ndoshme? Hurma, ujë në zemzemit, të spi, parfume janë të mira, po jo, unë nuk e kam për këto. Unë e kam për sjelljen e tij, e kam për veshjen e tij, e kam për shembull them ju them burrave që atje I kam pa Pashkarisht kemi shku dhe kemi kry faljen e namazit, e them tashti e tregon haxhin në Shkodër, kur në gjohet e zani, a je jashtë namazit, apo je duke prit namazin në xhami, për shembull. Apo je duke interesu me shku me fal namazin, qoftë edhe në shpinë tona, ku të qofsh. Ju them me motrave dhe nanave që kemi pa atje me hijab, ti këtu mas haxhit e vërteton veten se sa haxhije e mirë je. E ke hek hijabin, haxhijet ka një problem. E ke lanë namazin, haxhjet ka kenë vetëm lëvozhg. E ke respektu thirrjen e Zotit për të vepru këtë dhe atë për asaj që kërkon Zoti që e ke pa ti shumë mirë se si funksionon, ti e ke kry haxhin për smarit, edhe ti meriton me të thënë me zemër që haxhi apo haxhije. Kësaj po them si mesazhet që sjellin njerëzit prej këtu në vend, pastaj gjithë secili kthehet një individ shumë më I mirë dhe shumë më I dobishëm dhe shumë më I deng për ta përcjell frymën e besimit në jetën e tij të përditshme dhe normalisht sa më besimtar të mirë që jemi, aq më shqiptar të mirë, aq më qytetar të mirë, të cilit do vend jemi, aq më shqiptar të mirë, amerikan të mirë, arab të mirë, kinez të mirë, rus të mirë, për cilit do vend qofshin kë parasysh. Gjithsesi, unë nuk mund të rrin ndoshta për referuar pak sa edhe aktualitetit, sepse ju kthehenin nga haxhi, por përballeni ndoshta me lajme jo shumë të mira, duke referuar edhe mbylljes së një xhamie në kryeqytet, e cila paktën nga ana e institucioneve dyshohet se mund të jetë pjesë për sulme terroriste, por edhe shumë problematika të tjera të cilat janë trajtuar në media. Janë to ndoshta një tip kamban alarmit për muslimanët, të cilët apo individ caktuar, të cilët po tentojnë ta njollosin besimin musliman. Normalisht që këto janë sinjale alarmuese për komunitetin musliman të Shqipërisë fillimisht dhe për çdo musliman shqiptar që I dhem zemra për besimin e tij, po I dhem zemra për vlerat edhe të demokracisë në vendin ku jeton. Ne nuk jemi ata për cilët flasin disa të padenjë edhe për çfarë drejtojnë dhe çfarë kanë në dorë sot në mënyrë kalimtare. Unë normalisht që kam njëk me shumë shqetësim dhe dhimje disa lajme të një qëthurje kolektive që ka nëllë në vendin tonë, sidomos mas faljes e Bajramit në shesh, në vend të kryetarit e komunitetit musliman të Shqipëris, dhe të kisha urnut që të gjumane e partë, dhe më thanë, me njëherë mas Bajramit, ta kishim falë për sëri në shesh dhe në atë formë që shkemi falë Bajramin. Sepse ne as nuk pëngojmë njeri, as nuk shkelim, sidomos në tokën tonë, në vendin tonë, ku ne jemi, kush jemi, Ne nuk mund të shkelim asmi historin, asmi njësit e kujtë qoftë dhe nuk kemi të drejtë, gjanëm, ta bëjmë një gjatë të tjilë. Por, në të njëtën ko, ne nuk mund të pranojmë thirrjet shterp të disa deputetve pjell e prostitucionit politik në vendin tonë, edhe këtu në Shkodër, që normalisht më myftiu, nuk të merrem me modele dekadente, dhe modele që nuk janë dinjitoze as në aspektin human e intelektual. Po nuk mund të pranojmë as çthurjen edhe dekadencën intelektuale as të disa shkrimtarëve, disa studiuzve, disa politologëve, disa opinionistëve, të cilët kanë hedhë vnerë dhe vazhdojnë të hedhin vnerë kundër nesh edhe këtyre ditëve. Po sikurse nuk mund të pranoj edhe sarkazmin e kujt do që mundot me bëhet sarkazëm me këtë qështje dhe duke e prezentu vetin si anatomist edhe nga sala e parlamentit, noshta shumë kohë mas kësaj ngjarje, por nuk mund të merrem unë ata, por nuk mund t'i toleroj ata. Atë janë një model i shturë, një model dekadent, të cilin normalisht që ne e shikojmë me mëshirë dhe me dhimje, dhe I lutemi Allahu subhanahu wa taala që ta pastroj Shqipërinë tonë prej këtyre modeleve, dhe nuk po flas pastaj për jargonin e vulgut që prodhon ky model dekadent dhe ineveritshëm,
që nxit përçarjen dhe nxit çdo të keqën në vendin ton, sepse në fakt po luajmë me komunitetin më të madh në vend. Absolutisht po luajmë me komunitetin më të madh në vend. Domethënë këto nuk po i bajnë llogaritë si duhet, i dashur Nergjys. Dhe këto, domethënë normalisht që kanë një mbështetje të fortë diku, dhe ne e dimë se ku. Edhe e dimë se nga se, porse ne flasim momentin e duhur. Jo çdo herë kur ne heshtim do të thotë se kemi frikë për të folë. Jo. Me thënë fjalën e duhur, momentin e duhur është urtësi. Me u përzime me jargonin e vulgut, domethënë u bë vulgar. Ne nuk jemi vulgar. Edhe e refuzojmë vulgaritetin e kujtdo. Sikurse refuzojmë në mënyrë kategorike, un jam mufti i Shkodrës. Në fakt i takon mufti të Tiranës me fol për këtë. I ka taku kryetarit të komunitetit musliman Shqipërisë me fol për këtë. Dhe jo me fol nga tribuna Facebookut. Me fol si shflitet. Me fol si shflitet. Mbyllja e cilës do xhami në çdo cep të Republikës, hartës së Republikës së Shqipërisë, për çfarë do lloj arsye, është akt i papranueshëm dhe i patolerueshëm. Ne nuk kemi 67-ën. Nëse në një ambient bri xhamisë e Thembeut dhe bri kishës ortodokse autoqefale zhvillohet një aktivitet i NATO-s apo i dikujt tjetër dhe ka rrezik për akte terroriste, mund absolutisht që duhet të marr masa, absolutisht. Po akte terroriste nuk mund të vinë as nga dera e xhamisë, as nga mimbri i xhamisë, as nga minareja e xhamisë. Këta që nuk e kanë kuptu këtë dhe u glon dhe u vlon në mendje mentaliteti i 67-s, në fakt vërtetojnë të kundërtën asaj që ne presim për të pa nga drejtuesit e vendit tonë sot në 2017, dhe njëkohësisht vërtetojnë se ky vend ka shumë nevojë për pastrime të thella në vetdije, në zgjegje, po pastrim që nuk e kemi sot në dorë ne për ta pa, por që i lutemi Allahu subhanahu teala që ta ruajnë vendin tonë nga këto ciflat e afetarizmit dhe laicizmit të çthurur dhe ekstremist, dhe ta ruajnë vendin tonë nga thirrjet e kujdo që nuk i bën llogaritë si duhet në një vend që quhet Shqipëri. Unë kam shumë pyetje faktikisht, por për efekt kohës, ndoshta do të lëm një intervistë tjetër së bashku, por besoj mesazhet që kanë rritur nga ky vend i shejtë, nga çabja më të ndushme, janë përcjell më së miri tek besimtarët dhe këtë besoj e treguam së bashku edhe gjatë kësaj interviste në studion e hapur. Unë normalisht jam lut për shumë vetë në emër të përveshëm atje, edhe të pejgamberit alayhisalatu wasalam, po normalisht jemi lut në ditën e Arafatit për Shkodrën dhe për Shqipërinë dhe për çdo shqiptar në fakt. Edhe ka kënë një dua shumë e madhe dhe shumë e bukur, edhe mushën me një përshpirtje shumë të veçantë në ditën më të mirë të vitit, në ditën edhe në vendin më të mrekullueshëm të vitit, në ditën e Arafatit. Dhe kam ndjek me shumë kënaqësi edhe zhvillimin e ceremonisë së faljes së Bajramit në sheshin e namazxhas këtu në sheshin e Brigjamis së Bubeker, ku normalisht një pjesë e mirë e besimtarëve musliman të Shkodrës e kanë dëshmuar dhe si vjet, sikurse edhe në rastet e tjera, angazhimin e tyre dhe përkushtimin e tyre në ditën e mandhshme të Kurban Bajramit, dhe jam gëzuar me zemër për këtë, kam përjetuar shumë mirë dhe normalisht jemi lut, do vazhdojmë të lutemi, dhe të punojmë për vendin tonë dhe për Shkodrën tonë. Unë të falenderoj shumë që ishe në studio apo për të përcjellë këto mesazhe të rëndësishme për çdo besimtar musliman, por gjithë teleshikuesit e Star Plus. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Dhe të rëshikua e s'ke ka qenë studia apur për ditën e sotme, në falenderoj që në ndoqët, bashkë më pafshë.